Inspektoriati i ndërtimit urbanistik kombëtar është rikthyer sërish në terren, duke nisur aksionin për prishjen e ndërtimeve përgjatë vijës bregdetare të detit jonë në Vlorë. Fillimisht fadromat e Inuk kanë ndërhyrë për shëmbjen e disa godinave brenda parkut kombëtar të Llogaras, e më pas aksioni ka vijuar në zonat aq të pëlqyera nga pushuesit, Drimadhe dhe Dërmi. Fadromat e Inuk kanë shembur disa godina të rekatshë në ndërtime sipër, ndërsa ato janë mbështetur edhe nga forcat e rendit dhe policisë bashkiake përkatëse, të cilët në zonën e Dërmiut kanë hasur në reagimet e banorve dhe pronarve. Në qofë se ka të bërë gabimet, të jep një proces verbal, qdo një regulohet, vetëm njerëzit kur vdesin zvinë prapë. Këtu është me dhunë, këtu është me dhunë, këtu nuk ka qeveri, këtu prishin godinat e popullit. Aksioni është ndjekur nga afër nga kreu i Inuk Zydi Dajti, i cili jashtë kamrave u shpreh se janë më shumë se 150 objekte që do të shëmben, tërsa aksioni do të shtrihet deri në Himar, duke i dhënë vijës bregdetare panoramën që duhet të ketë një zonë turistike. Në total, numri objekteve që do të shëmben duke llogaritur edhe ato në Saran dhe Ksamil shkon në 210, ku për asnjë rast nuk do të ketë përjashtim. Pak kohë më parë, kreu i qeverisë shqiptare Edi Rama deklaroi se e gjithë vija bregdetare do të pastrohet nga ndërtimet me apo pa leje, dhe aksioni për shëmbjen e tyre do të mbërrit deri në Butrint. Ndërkohë që nuk do të rinovohet asnjë leje apo kontratë për shfrytëzimin e zonës bregdetare për plazhe private, çka do të thotë se këtë verë në të gjithë vijën bregdetare Vlorë-Ksamil, plazhet do të jenë publike dhe pas kaq vitesh shqiptarët nuk do të paguajnë më, të paktën për sezonin e verës të këtij viti.